Përshëndetje, mirësevini në videon time të fundit me flok pjonde. Sot kam vendosur që të ndryshoj ngjyrën e flokëve dhe ta bëj të gjithë një lloj dhe ta bëj të zezë. Se si do ta bëj, nuk i kam ide, thjesht do provoj që të lyhej sa më mirë. Edhe e di që nuk është e lehtë, sepse e para kam qenë flok, pastaj e dyta është e vështirë të lyhesh vetë, por do të tentoj dhe do përpiqem të bëj edhe video dhe shohim se si do të jetë rezultati. Ndërkohë, ju ftoj që më bëni subscribe, si është edhe follow në Instagram, për të kam shumë dëshirë që ne të rritëm të gjithë së bashku. Di që më këtë video shumë me që të mi, apo dhe familjarë të janë shumë të knaqur, se të sot më në ndryshoj në gjërë në floke, se të atyre nuk i pëlqen që më të kemë floke të bjote. Dhe sigurisht, po kam ndonë të ndryshoj, këtë tjetë edhe një dhërat për Donaldit, se të Donaldit pëlqen që më tjemi. Brune, për mësot që do lyri, më pëlqen flokët të mirë. Nuk ka një problem shumë të masë, se nësë jam bjonde, dua që të kemë bruna. Nësë jam bruna, dua që të kemë bjonde. Kështu që kërcoj gishtat, ure që të ndalin mirë, edhe letë njësi me punë. Sigurisht, do ha atë që me të konë se si duhet të bëjë. Tjerë jam në këtë ti, për të shisha do hevi. Oh, yeah. Să te faci să te faci să te faci să Se po, cu cam de unde? Cum am? De cor, că pe doi, cu trei clopet. Am să vă transferăm în baniu. Pe, nga këtu, do hevi e kjo, se nu ka hevi që t'ju e një. Ndërkohë, duhet të pres 20 minuta që flokët të marrin ngjyrën. Ndërkohë, fytyra ime është mbushur plot me vaj. Tara! Ja. Dhe rezultati sigurisht nuk është perfekt. Por duke qenë se unë isha bjonde dhe duhet të thesha ndonjë, rezultati është ky këtu që qenë, është vahur, për duke të ku janë fije të bëra e ndërko, sigurisht që ndo është anë e bjave të vazhdim, aha, për do shofi. Për momenti, rezultati, më pëlqen.